që njeriu ta llogarit, a ti ban llogari nefsit ti, ti ban llogari vetvetes, e që këtë llogari rrallë prej njerëzve që e bëjnë në kohën tonë. A tha Omeri radiallahu anhu, hasibu enfusekum qable en tu hasebu, llogarit në vetveten para se të llogariteni para Allahut azza wa xal. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, peshoni punët juaja para se t'ju peshohen ditën e gjykimit. Me llogarit vetveten, a dhe mund dal me pa ku jeti ndaj Allahut azza wa xal. A ditët shkojnë, muajt shkojnë, vitet shkojnë, banja një llogari vetvetes. A i cili punon, a i cili meret me biznes, a i cili meret me gjërat dunjas, nëse nuk i ban llogari, në fund do të dështon. A dhe nuk ka mundësi me ecë para, pse nuk e din as mallin që e ka pru sa, asa që e shet sa, sa ka mbet e sa duhet me dhanë, e kështu me radhë, nuk ban llogari. Në fund nuk ka përparim të ai biznes dhe të ajo punë. A s'ka mundësi me ecë për para, po nëse nuk i ban llogari vetvetes, ha? Kalojnë vitet dhe njeriu nuk e vren fare. Kalon jeta dhe njeriu nuk e vren fare. Andaj kërkohet prej besimtarit që ta llogarit vetveten. Andale çonte para se me flejnë, i ban llogari vetvetes. Çka kam bë unë sot për hir të Allahut? Jo sot, brenda javës, prej javës kaluar deri këtë javë, çka kam bë? Brenda vitit, ka kalu një vit po, çka kam bën për hir të Allahut? Sa kam ndihmu dinin Allahut? Sa kam sakrifiku për din të Allahut? Sa jam mundu, sa jam lodh për fenë Allahut? Sa kohë kam harxhu për dinin Allahut e kështu me radhë? E pastaj ibadetet për veti. A nata e gjatë, koha ka ndryshu, jacia falet herët. Kur janë dy rekatet e fundit që i kam falë namaznate? Apo ndoshta du të mu këthy deri në Ramazan? Prej namaznat e Ramazan, ndoshta ma as një nat nuk ka ndajt njëriu për hirtë Allah. Sa fa që i kam lexu sot Kur'an, edhe dje dhe pardje, brenda javës, ndoshta prap du të mu këthy në Ramazan. Sa dhikër, sa sadaka, e kështu me rap, mi ba logari vetvetes. Nëse nuk i ban logari vetvetes, hum njëriu, i hum vitet, e hum jetën, dhe e shen fund që nuk ka bo kur gjo. E pastaj, a kur të vjen meleku i vdekjes me amar shpirtin, atëher i kujtohet. A e pas vdekjes shumë prej njerëzve kërkojnë prej Allahut kthehen edhe njëherë. Në ditën e gjykimit shumë prej njerëzve kërkojnë prej Allahut kthehen edhe njëherë. Po mo nuk ka kthim mbrapa. Sot njeriu sot duhet ta llogarit vetveten. E merr edhe i ban llogari vetvetes, sa ibadete, sa punë të mira, sa ndihmë e kështu me radhë. E pastaj sa harame, sa gjunahe, për çdo ditë që na rrethojnë haramet, a për çdo ditë njeriu sheh apo dëgjon apo flet e kështu me radhë, gjëra që Allah nuk është i kënaqur, i ban llogari vetvetes. E pasi ta ban llogarin, pasi ta sheh rezultatin, atëherë ka mundësi me marr hapa që me e përmirësu vetveten. Pa ba llogari, s'ka mundësi me marr asnjë hap për ta ndryshu vetveten. Pra kërkohet për njeriu që t'i ban llogari vetes ti. Tha Allahu Azza wa Jall, ja eyyuhalladhina amanu, o ju musliman, o ju që e keni besu Allahum, o ju pjestart këti dinit, ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad, keni frik Allahum, dhe let shikon se cili prej jush çka ka bo për nesër. Keni frik Allahum, se cili prej juve let shikon çka ka bo për nesër. Wattakullah, për sëri, keni frik Allahum. Inna Allahe khabirun bima ta amelun, sa Allahu e di shumë mirë për atë që ju e veproni, ditën edhe natën, atë që duket dhe atë që nuk duket, Allahu e di shumë mirë, atë që ju e veproni, a shikoni, le ta shikon se cili vetveten, çka ka bo për ditën e nesërme.